Tregu shqiptar i punës nuk po shfaq fleksibilitet në punën me kodë pjesme. Instat raportoi se në tremujorin e parë të këtij viti të punësuarit part-time zum 5.4% të totalit të punësimit me pagë. Në dëmujorin e fundit treguesi shënoi rekord më të ulta historike, që kur treguesi nisi të raportoi në vitin 2012. Punësimi part-time po gjente hapësira, sidomos në vitet e fundit për shkak të përparimit teknologjik që po mundson dhe lehtëson pjesëmarrje në punë me kodë të pjesme. Në vitin 2022 në Bashkimin Evropian, punësimi me kodë të pjesme zuri 15% të totalit të punësimit dhe në disa vende të zhvilluara, kjo kategori punësimi është 25%. Shqipëria, përveç se ka të ulët përqindjen e punësimit me kodë të pjesme, ka gjithashtu dhe përkeqësim në raport me vetveten. Në tremujorin e parë të vitit kaluar, punësimi part-time zuri 6.4% të totalit të punësimit me pagë, ndërsa në vitin 2014, treguesi ishte 15% i krahasueshëm me BE-n. Pesha e punësimit part-time ra ndjeshëm gjatë vitit 2018, nxitur dhe nga zhvillimet demografike në vend. Emigrimi i lartë i forcës së re të punës dhe zjerimi i ofertës për punë në disa sektor e kanë nxitur punësimin me kohë të plotë kundrejt punës, me kohë të pjesme. Punësimi ulët part-time është një tregues i modelit ekonomik të vendit, kur bizneset dhe ekonomia ende janë të bazuara në shfrytëzimin e krahut të lirë të punës.